Tjera zhvidhime, dialogu diplomatik për Balkanin përëndimor më në Davos, kërë Kurti dhe Presidentin Aleksandar Vucic, është kjo foto që përshikoni në këto momente, ku duken edhe liderët e rajonit përfshi dhe kërë e Kosovës, Albin Kurti dhe Presidentin e Serbis, Aleksandar Vucic, në fokus të debatit, ishte perspektiva e zjerimit të bashkimit europian, da i vëndeve të Balkanit përëndimor, gëdi e tyre për zbatimin e reformave, për qmërit nga zjedet europiane, për mirësimin të regjimit ekonomik të rajonit dhe rritja Në seancë mori pjesë edhe Milojko Spajq, Kreminister e Malitëzi, Andrej Plenkoviq, Kreminister i Kroacis, si dhe Kreministrat Gjorgjis Moldavis, zëvëndës Kreministri dhe Ministri Ashtëmi Slovenis, Ministri Federal për Qështit e Europiane, Ndërkomtare i Austris, Ministri të Tjashtët të Ukrajinës, po kështu edhe Miroslav Lajqat, përfajsu e speciali bëshkimit Europian për dialogun Kosovë-Serbi, kërëta i kështet ministrave të Bosnia-Herzegovinës dhe përfajsu e tjerë të lartë. Kre Ministri Kurti ka shpërur Knesin që ishte pjesë e këtij paneli, ndërkohë që në një postim të tij shkruan të janë pjesë e panelit në forumin ekonomik botror, duke diskutuar dialogun e diplomacisë së Ballkanit. Presidenten e Komisionit Europian Ursula von der Leyen dhe lider të tjerë të rajonit e mëgjër. Siguria në gjohë politike e rajonit tonë është telpsore për sigurin e Europiane, pra ndaj tema është e një rëndësie të madhe ka shkruar Kurti. Kryeministri Kurti gjatë forumit ekonomik botror të Davosit ka pasur takimet të, të ndara me personalitetet të, të ndryshme botrore të martën a ju takua me ndimë sekretarin Amerikan të shtetit për Europën dhe Eurazin, James O'Brien, me të cilin diskutuan për aktualitetin në vëndë dhe rajon shtetë bashkura, janë një mik dhe alati qëmuar në presim bashkëpunim të vëzhdua shumë shkrykurti. Ndërkonë, në fillim të punimeve në Davos, kreministri është takuar edhe me Miroslav Lajçak dhe ka se teksuar prioritetet e takimeve bilaterale që dhëtë jenë siguria e Kosovës dhe mos shkelja e marveshjeve nga anaj.